Ma qosh sot, pastaj do të të ndrojmë. Duhet të konfiskojmë makinën. Si? Paulin? Si e? Optimist. Këtë ndërësirë, zdeshe I që e thiri. A që ki një adalë. Për atë zotë, ti si e fare në terësi. Ke zëndi vënd e parkimi. Zuna keqë. Në faktë të du të themë unë për ty. Premier në Top Channel.